Një tjetër një teje për te. Një tjetër një teje. Si e më dhe birë, si shkon? Mirë. Një tjetër agronom. Si janë zemë. Si e më i birë, si shkon? Mirë je, ashtu te. Po ti më i birë. Mirë, Zazat. Pas ke prerë drut njom, a zemë. Jo dhe jo, i kam prerë që në vjeshtë. Po i mbuloj bora dhe jasot po i trejtë. Po si. Po këta për nga i kemi? Këta i kemi nga qyteti, kanë artë punojnë bashkë me ne. Ashtu? Hem ju lumë, tjo. Po që punë nga do nga bëni këte more birë? Si që punë? E po ja them, do të vjeni si kuadro me ditë fikse, apo do të punoni në vatër e vëtur? Po shme ka tronë në ndejo, Gjagja, ne kemi ardhë të punojnë në bujësi. Gjagja zemi që thonë ju, nuk e ka për zemër bujësi. Dimri ti përqendës bëjës andej poshtë nga rëndet e buta. Amore agronomore vlati Gjagjajt. Po s'të bëjmë neve me tërë këtë dimë këtë temë, është më thua? A po këtë zimë me grada! Po thua e s'kik s'me të ashtu një gjikundi. Lere. Hajt, hajt se të të ashtu një bashkë, pa e? Mere dhe këtë verat. Lere. Ja ta një navion dhe traktori. Bido e i brega se të të dhjem, ba në mendo. Bidon, e? Kjo e se maj mënd? Ush. Pa do t'i hymë këtë rëllendina dhe t'i bëjmë në buk valit të tëra. Sa 30 sekri t'i i për shkallit të mëzduk. Një pëllëmbëdhe e kanë të shketa, to ke hashpër si të tërë. E hashpër, po të gjithë grusht apo jo, eh? Grusht, ore, grusht, po pëse i bjetë marit me koka apo jo? Anë tona se kanë bërkur buke më shumë se 4-5 muaj. E po dhe ne prandaj e më përveshur o gjazem, që ta bëjmë tokën bukvale ashtu si shlua ti. E pasaj në japë grunë me bollëk. Aha. E gjonë se shtodë komisarë, po pëse unë kundra jamo? Ore, u bëf të ashtu si shtë një zemra. Qëfar më thata ti të lume? A, asgjë më rësi. Po ju pse më duke një ka që u tua? Nësë keni gjethe? Jo, pse? Ju di gjeshin duar, prandaj. Jo, s'kam gjë. Po vërtej, qëfar për më tregonit ashtu? Livadin buz lume. Kur të shkri të bora, a i do të zbardh për sëri. Da e dini pse? Sigurisht jo. Nga lule shjera. Pse? Dalinaj shumë lule shjera sa nuk mi të bari. Kur të vi pranvera, do të shkojmë bashkë, ta shojmë sa bukur është. Kjo do të nëmbaj me zjarë të natën. Ua, saj bukur që duke është kështu maj vejë. Rëgullojnë që nga mrata flokët, se sikur i ka më të gjata. Bukur, e? E, moj. Po mua më bëndot kështu? Po dhe ti e bukur jemë i vjohë. Ha, apo ju e cënë mua beti me këto vajzatonë? Shumë, u knaqëm. Se edhe s'paradin, të turshme janë, të patala janë. Se mos nalin ju të dalim. Riurtë, shejtane, riurtë. Vera, të kërkoni tatë ty. Ja e pe? Ne je burë në bushe jamë një gjaganës të alërë të li dhe ca. Po jo, dhe jo, se o shtygo gjanata, pasaj dhe qupat janë të lodhura, duan të flenë. Po si, po si, halin e tyre keni, unë se e dim. U puç për ka jetu belaja me këtë shejtane, unë isë për djale do li vajnë. Datë që natë në mirë. Natë në mirë. E po, natë në mirë. Natë në mirë. Dhe të urdroni dhe nga në mirë. Mirë, natë në mirë. Mërë shumë e babaj verkës, se ka shokun. Kurse babaj i të shumë ndryshe, apo jo? Êshtë i mirë, i keshu. Qka, qka, sa më ndryshe. A të shanë? Jo, po ku shë di, ndofta me që jam ako maj vogël. Më vonë ku i dihet. Hajde shpedilësa. Në fike. Aj.
Shpirti vogël. Sa mirë do t'ja kalojmë bashk. Nuk ju lot t'ikni as një nan nga shtëpia jon. Edhe babaj më porositi 100 herë. I mbeti pakës qefi që serdhën dhe ata djem, po... Nese, me që ata i mori ferati. Bo, bo, kur disa unë u lash pa gjumë, natë me mirë. Natë me mirë. Natë me mirë. On the ball. Mos jemi pa? Jo, jo. Qa po bëjnë operat? Pa javre, nëzorra një plis për të pa nëse kanë virë toka pa ja. E si duket? Po, qka? Punohet. Punohet? Në! Mjaf të njëzën afto atë rana, jani, o burra. Haj. Ej, kraria, pa ku veni në këtë tëftotë moj të uruara, ku veni? Shkoni moj më shpi? Po shtë bëjmë, të rima në zjarë i tremisim si ta e ca? Be, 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 shkoj që ka otë më bjullë për... Oj ti, duaj duar se iku kopea! Mëngjes ti shok. Mëngjes kryetar. E po çdo të bëjmë sot o kryetar, ne erdhi si ters ky dimër. Qilizëm do t'api mazem qilizëm. Mirë, more mirë. Po tokat kam rixha kanë ngrirë ca, apo jo? A bëhet do të norma e qilizëm si t'ja vlej i bara qiran? Bëhet, orëshan, bëhet. Bile duhet ngritur ca steshte hullit. Ashtu si shumë norma të tjera që i kemi këtu, e që s'janë gjikundi me ato të kooperativave të përparuara. Me hak, o kryetar, me hak. Pyet edhe unë ndi nga rreza e malit. Të hulta e kemi norma, të hulta. Pa, dale, dale. Letë na e shkoqit një qik shoku kryetar, shoku tanete. Mos valë duhet të ngullim nga dy kazma në ugarësa për të gjendur në puno dhe të raportoj pastaj ande lartë nga rethi. Se pavarësisht nga të bora, në mes malë kanë dalë në ardë tërë forcët e punës. Edhe pas kësajt në marin gazetat dhe radiot, eh? Ja, mëre. Po ty, mëre, gjytërym, kus të vurit në abëshmendjet të tila që mbaj nërë të qelbër, eh? Ne imi si ato konkat, bre, bëjmë dyherë gam-gam pas e për të gjojtu as një grosh. Ja kështu na bie zëdhinë, për bujqësie, për harë, për... Të lumë të gano, mire fe, ashtu është, ashtu. Orë po dëgjoni një erë dhe zërin tonë, zërin e masës. Ajo normë nuk bëtët. Vishë, vishë atë gjaketë se e në zërë doftojës, me zitë kemi ore. E po rio re rushan, ti nuk je masët dhe ti e në kërësi. Ama jo. Apo jo, mërë shokë. Apo jo, mërë shokë. Po më këtë po merim me fjalë të tepërta, mërë shokë. Të gjithë e dim që kooperativa jonë malore nuk po ecën ashtu siç duhet. Po pse? Kush na e ka fajnë? Vetën e, se shteti na jep për ditë fara të reje, plera kimike, bile na sjell traktorin deri atje ku di e shkelin vetëm 10. Këtë drejtë, agronom, ashtu është. Shteti na i sjell të tërë arshok, por ne arrojmë t'i japim tokës atë që është më kryesorja, thjeshtën tonë. Edhe, punët i bëjmë shkeleshko. Në qovë se jemi mirë me lërimet, e flëmë andjem, s'ka gjë, mbjelli më vonë, hapa jo arushan, e? Dhe kur bima na dele mbar, pastaj arrojmë se e ka dhe kërkesat të tjera. Jo lërimet, lesimet. Mirë po këto shok janë ca halka të lidhura në mënyrë të tillë që po putën diku, si zor që të lidhen. Apo jo, agronom? Po ti përvishemi tokës si duhet, do ta bëjmë bukën se zbëm. Se nuk ka tokë të keqe, po ka bujqë të këqinj. A thua në mjafton vetëm ky besimi yt për të bërë bukën, agronom? Është besimi yn, Rushan. I të gjithëve. Është besimi partisë. Po që ditëm si nuk e dhe ti këta gjera, që ke qenë dhe kryetari kësaj kooperative. Mos më put në ato thekra mua, ferat, jam i luftë të sunore. E pastaj, të mburemi të rjetën me medaljet që kemi e të shtrim dorë shtetit për buk. Na jep një orshok, na jep një dridhë se ne kemi luftuar, dhe kemi allal të ham bukin që do s'il dhe ju duke qarë dete dhe blokada. Kështu, turp më rëshok, turp. Hajde të shkojmë se mbet me fjallë.
Do të di se o therat. Ndoshta o Roshan, ndoshta. Po ama dhe ti, na e bere borç. Unë e di se ato të keqen fshatit. Po ama, të lutem shumë, mas na vërë stërkëm të çdo punë. Unë nuk e kam gojën vetë për bukë. Kur të më bushet koka, nuk them dot po. Pastaj edhe ju, shumë po ja dëgjoni fjalën atij agronomit. Edhe për këtë nuk e të drejtë Roshan. Ai po sjell diturinë shkencore tek ne kot se ka mbaruar atë shkollë. E sa për normat ta shojmë, bëhet apo s'bëhet? Paska këdhi sënda. Paske berë me shumë se gjysë më në kryetar. Ehe, ku se djetë se e ca të rrisni s'bëhet norma. Bëhet, or bëhet. Bëjmë pushim doftosh. Ska gjë, jam mësuar unë. E të paqa rinino, semi të paqa. Jepi, jepi, kretar, se të zura. E, po me ty s'ma të mdote. Do të dyja nuk ka nevoj, vërtet. Po, sa për ty nuk dihet. Apo do të sjellim një gomar që t'kalosh, si thua. E mora vesh pse i refuzon ndihmat e shokve. Po si, ore, që një filozof i mashkull. Si mund ngryse, shoku Klito? Mirë, ti si jesh, Shaban. Po ju më i shoqja vullnetarka. Ta u lodhën do pak. Sa për veten? Po beli të lodhë e diun. Kurse gjahu të shplot, apo jo? Po më ka këshilluar mjeku më shoku Klito, thonë se bën mirë për hazëm. Nga halli, nga halli. E po e shkuar qofte dhe sa më shpesha bërë. Njohën dhe goja shoku Klito. A di që më pëlqeni mua beti me ju? Po njerës me shkollë më, ka shtë mësoj njerë ju. Do vras një dit një dy të relje, por e do t'ja shtrojmë ty më të dhe. A ne kështu, ha? Për ndërë po. Gjeki, Lushi, hajdu miru pafshim. Miru pafshim, Shaban, miru pafshim. Miru pafshim, vëlletarka. Miru pafshim. Bilet, bre!
fjalë, kësa i dhe mund të lëtë shme kokën. E rote mjarë të së në more mëndën, që kërë është për të që? E, Gano, Gano, nuk u mirë vëra, nuk u mirë. Që patë mu, që misë dhe ngri? E di unë, e di. Ti mba në koma mërin e vjetët që kishe me tjatë në Bidos. Nuk u mirë vëra, nuk u mirë, jo. Se arde, po si e vido, je mira. Mirë. Dhe shëndet, he? Nga shpia. Shumë mirë. Se arde, ardi. Falemderit. Si jeni. Si jeni. Eva, bidon. Si arde, mërë djali. Mirë, falemderit. Po ju? Mirë. Si je. Mirë. Mirë se ju gjeta. Se arde, ardi. A të hapim gjithson dhe brazë në parë. Ujta. Hajde. Po të taj më bereqet këtu, të gjom një mua. Po së më thanë që në zem, po së që kështu. Kujtjeni ju? Moj po kështu jeni, gjitha ju këtej? Si jemi? Si dhjit e gra jemi? Ik mora me i shkondën të ndër. O, Berka, ty lët ishin atë anë? Shhh, është ai traktoristi që ka arbur sot. Biduja? U asa të tur. O, nasi i përshëndetëm. Kaj tjetëri? A ishë ndimësi, po përshot dhe u lezërën se s'ka lezër. Ua dhe ti, Berka, që pra panike bësh në në njëherë. Ku jeni? Ku jeni? S'la zhvend pa ju kërkuar. Hajde. Ku? Si ku? Te ku në shtëpi? Sonde jo. Duhet të flën shpinë time. Kam mall. Po kini shtroja, mbulesa. Po, janë të gjithët. Si që ka lënë nënë. Nesër atëherë. E po, natër e mirë, shëndet. Dile bëtë së dru për të ndezur zjarë.
Ke kohë që s'ke ardhur këtu? 2 vjetë, që kur më vdiqë nëna? Babaj më vdiqë më shpejt. Nëna nuk deshë të vindë në qytetë. Ti nuk e di si janë këta nënat fshatare. Nuk u ndahet shpirti nga fshati i lindjes atyre. Po dhe unë kudo që kam qenë, prapë ëndrat në këtë shtëpi i kam parë. Të duket e çuditshme. E, mërtasi. Kam lënë fëminin këtu. Pasta ike ime për këtej ka qenë dhimshme. Ri posh për deshe të bëjt koka me gjunga! Ora, hajtut, hajtut i dërrit! Ma gojen, haqji, mos el shok shu si pururof, ore! Ara është në sinor këtu! Nuk mbaje s'gojen dhe s'dorën! Mos, baba! Me vdekjen e tim vëllai filluan edhe grindet midis familjes tonë dhe Xhaganos. Më vonë u largova nga fshati për në kursin e traktoristave. Historia çuditshme. Flem tani. Natën e mirë tas. Natën e mirë. Një lajnë asë një pëllem kulotë, mërë. Pse, nuk gëzojsh, a? Gëzoj, mërë, si jo. Do të përgjigjen ju dy me granomin për të. Do të përgjigjen i dhe fort, bile. Kujtoni se mund të bëni si që do qepja. Jo, mërë, jo, se ka kryesi këtu. Po, shtë keqe ka këtu, mërë, Rushan. Kjo plaj ishte kulotë e kopesë të fshatit. Ku do të kulosin për këtit tona ta një tutje? E, Rushan, Rushan. Po, mos do, ajtë bëndu. Vita e punës dhe e cësit do këto. Ama tjetër kush plagit për bagëtin? Por ky mal... ka... kulota sa duash ky. Po mi nkeq për këtë plaj se që mbushu me të linja, thoj. Dini mi leti në i lek me të linja. Mosu më zi, Xhagano, se do t'vilim patate në vënd të linja. E të lumt. Do t'a ngrej lartë të shkelje. Po, po, do t'a ngrej se nuk e kam gojnë vetë për bukë. Nuk e ke gojnë vetëm për bukë, Rushan, e? E pa atë bukë nuk jeton dot asnjë ditë. E për atë na re mendja. Që kur hapim syt, e gjithsa bjen për të vjetur. E pos hapim toka të reja. E pos bëm qilizëm, nuk e bëjmë dot atë bukë. Hajde, Klita. Ore, që nga më bërë parruar fare. Më s'ke vendosët edhe shbrezin edhe ndërrisim fshat. E pse jo? Oh, po pse jo, pa ta dimë atë pak dhe më dërgojmë në Blesë Gjabraun, se a i rrugullon këto punkte. Hajde, hajde, sekretar. Akoma me mblesërirë atje? Jo, jo. Shiko të ta gjithë vetun. Po pse mos ta gjeshe? Gosha djalje, për të pirë në kupë. Po na duke si tokë gurishtë të pështë, gosha e majmë, ama, shiko. Që nga të rara dhe. Luturojnë këta, luturojnë. Patate, thot. Dhe ku një gjombil, ku bje prima që një shtabjor? Ore, Rushan, ore, ka ecur për para bujësia. Masë nga tërgoj në i farë që piket shpet. I mërë pori, mos merë dhe ti mendje në ati qilimiu. Ush, ush. Ëmë, ëmë, Delvis.
Pa dëgjon jo ka të ndarë, është morë për të qarhalë, të mjerin ju ta kujtoni, se me të more do punoni. Jarëna, jarëne, lala moj të ka qanë. Dale, dale, këngar, më tike se ka njën kesh këtë djallë. Mos e vërë o shokutane, është djallë me brirë këtë. Mos u mërzita tasi se për drek do të kemi bërek. A ty më rjo ferat se edhe me fasule na u bë barku sakat. Do të ngjesh turinjve do t'i bëj për shesh do t'i bëj. Jor, jo, ka hak djali, do t'i regullojme edhe këta pun. Po ky mare, po e kisha me shaka më për kokta bajte kisha me shaka. Hajde tundu. Po e kisha me shaka më. Ja në prova me zjarin këto mërdane. Kusho ti përgjigjet popullit, po të mos pijen patatet aty la. Ne ore, ne kryesia, dhe cam shumë ti. Po pse ore, budalen kanë qenë të parë që nuk kanë mbjell aty? Po ndofta Marushan, tashti toka të punuan thell, pas të farat e reja. Ja në lartësi, radane, a, te kërpo, ama patate jo, të kam rigja. Sa është mandje kjo, e? Një mbrëma. Një mbrëma. Po ti më gano, pse s'plet? Unë? Po që ne bre unë? Ore, dane janë pun të kërësis këto, ore, që ku e gjerë ku unë? A që ti një që... Po lerë jarë o muzet për gjetë kë po flasim për bukën këtu. E po të gjo, për këtë duhet të pysim buqë më të mine, po ja për shumë dhe rizana, të gjo, po që për mua, mua e gërënomi më mbushë së nëve. Jo, me të mërë... Nese, do të shojit, hajmë i rupafshim. Hajmë i rupafshim, dane. Ska filluar të flasësh me vete, Gjabrao? Po jo, dhe jo, po kam halë më pësojnë në jashkitend, bre! Hajde, Ferat, hajde! Apo u plake? Ku shumë plako se jemi une? Jo, jo, po, hajt, hajt, hajt! He? Për të lozër jeni të vetit, po si thoni, do të angremi grup të atri, apo jo? Në kërkojnë festival të zonës, si thoni? A, o sekretar, mua mos më nga tronin këto punë, nuk kam të një. A, agronom, po të gjithë së bashku, unë, ti, po të Së shfjale vetëm për shaka gjinë, jo. Ja jemi gjithë shtatërin të fshatit. Qështë e vërteta edhe ngurdorore më fshatë në vekemi të vartër. Bje me flemë që me pullat. Por ne kemi ledjan që shmarë në uzdin me këtë punë. Po bugoria të re. Ha moj ti, pëse nuk fletë? Mere ti përsi për këtë punë. Po mirë. E po punë të mbarë dhe urime atere. Apo jo, vjohëta, e? Ti duhet t'i mbushesh mendje kretarit. Po i mbushesh mendje mbaroj punën. Hajde gëzuar. Një tjeta një. Një tjeta. Një tjeta kretar. Tjeta. Shokutane, kisha një lutje për ju. E më që apasi ke punë? Po, nuk mund të ulemi 5 minuta ta bisedojmë punën qëtë qëtë. Pime edhe nga ingot. Këtu mund të pijet qëtë qëtë, por jo të bisedojt. Shokutane, shokutane. Shokutane. Shokutane, e di si është puna, shokutane? Ha, ma që. Po ja, kam një rast të mirë. Një rast si zërë punë në qytet. Mi afton të mjebën e vetëm shpërngulljen. Po shpërngulljen e kryesia dhe këshili popullor, ma që. Kam biseduar me disa dhe ma dhanë fjallin. Po ju e dini që unë dy feki plasur jam e zbej për bujësi. Pse më mërim qafë kësë? Arda, Ferat! Ta një gjithë filin dorën të ndë e kam betur. Do të kemë borë sot jem gjallë. Zdi, jeti thonë kësaj, sot ti nesër unë. E po që se filin kam betur në dorën time? Në dorën të ndë. Mos i bejzë me të sej mendje. E s'ke për qëkuar as sot, as mot, as kur. Shukudane! Oj, mendje dhe kjo po ti shikon se shpo betër.
Të tjerë të lejnë qytetit dhe vinë të knezat ratë të kërkon të jam bathës. Por asë im ndryshon shumë këtane, unë jam i smurë, s'ko të vojnë. Po të kemi gjetur edhe këtu, po t'i s'ta ka qefi, mërë djallë. Dëgjovë mu, dëgjovë mu. Blith mendjen dhe shtro punës. Shtro punës, djallë, shtro. Shumë këtane. Brënda muaj? Pa. Sigurisht? Pa, asin tani, da ne kryeni mirë. Hajtë miru pashim e të falja shumë shokve. Hoj, sa të loma. E mo dane, shta shabani. Po më prishë gjak, në? I ka njërë mizat e bulevardit tjetrit. Të plaqin sirë ti thuesh. Po ku të kullot mendja marë? Hase, nuk ka vetë mendjen e ti, shabani. Ka dhe të tjerë kje ushqenj. Ashtu është? Rito. Urda. Pas mbledhjes, pa. Dukut bisetojmë edhe njerë për punën mbjellis patates. Po si kërë e bisetua mjerë o kryetar? Ri të bisetojmë njerë kështu si qemi mbledhur. Mbledhen e shtimë dhe pak më vonë, apo jo shok? Një shoku sekretar, por... Këta si kërë e kemë vendosur një. Do të mbjellim aty një 2-3 hektar patate. Hadhi është tek mbirja, tek ngricat, tek brymat e vjeshtës. Toka të gjon bilës i tjo vetëm që janë lartë, për janë edhe të ftota. Pra ndaj, së mbushet me ndja fshatarve mar agronom. Po mirë, Dane, ti vetë si me ndanë. Po ja si të themë, si kur të mbjellim një aty dynë, pakoj gjëja për shambull, sa për pravë. Po një parcel eksperimentale do të ngrejmë ati, për përcaktua lojnë e përshtachem për atlarësi. Por ama unë jam kundër që talem djerë, tëra të tokë dherim vjeshtë. Aty kanë qenë vathë e baktive, toka ka qenë e pleruar dhe shkri. Pra nda është gjuna që talem për mbjellë. Po bryma? A, sa për brymën, ne mendojmë të mbjellim një farë të re, që ka ciklin e shkurtë vegetativ, pra që pije shpejt. E po mirë, atëre ta shtrojmë në për brigata që të mbushet mendja njerëzve, se ndryshe punojnë pa zemër. Qysh nesër? E po mirë atëre, dakord. Po sigur ne jepni ne këtë nga sër eksperimental. Kuptohet se bashku me disa të rinë të tjerë të fshatit. Jo, dhe jo, nuk bënd të dërgojmë aq larg. Po pse pak jemi ne këtu? Nuk di si t'ua shpjegoj shqetësimin ton. Na han duart për pumpë. Ama dhe ne duhem të provoj mjerë se që mund të bëjmë me këto duar tona. Duhem të në lini diçka që të në shqetsoj për ditë. Diçka që të njim frutin e punës dhe të shqetsimit tonë. Më përqenë edhe mua këtë. Vetëm se duhet jarim një dëpuq nga më të mirë të fshatit. Edhe le të ngrem dhe një skuadër eksperimentale. Po pse gjanë mos e ngrem në smalë, e? Ngrem apo si? Si thoni? Dakor. Dakor. E, po ne plepi bilishtit, moj dyma, një tjeta shokë. Një tjeta. Një tjeta Klito. Shoku Klito, një tjeta. O, një tjeta shëpa. Urdroni, urdroni të pim nga i kafe. O, s'kemi këtë të tiki. Hajde, hajde, se kam theru edhe i shqerke. Shoku Jani, si je Shoku Jani? Mirë, Shaban, mirë. Po, urdroni të pim nga i kafe. Po, ti e shikon, ne po shkojmë për në bjallë. S'kemi këtë sot, jo. Urdro, na i qik misër të zirë. Ush dhe. Mora, Shoku Jani, di gje, shtrojmë bram Dani atë punën time? Po, jam në halë të madhë, bre. Doktorë thonë që kjo klimë zbën për azmën që kam unë. Po i mbushet mendja Danes, a ju kujtonë se unë duhet i bej bish fshatit. Po pse mërë vla, nuk e kuptojnë politikën e partisë? E kuptojnë që keme te, po ja që më ragurim zuri kembe, shtëpej. Po mirë, zdo nga unë titësh. Po, mbase e thonin në i fjallë. Kushne u me këto gjera më shaban. Në qovë se ti do të gjosh fjallën time, unë të thimë copë. Shtrove puno ku të kanë caktuar. Po, se shne i punë e rëndë, bre, se shpunë e rëndë. Po se bej do të shoku Jani. Digjo, shaban, digjo. Mos ma merë për të keqë. Në qovë se të plasë, unë të plasë i shokë. Si bla. Më kuptonë. Shkundu sa të. Ajme rë pafshim. O klitit të cili varitet ke më shumë besim? Po ti si thua? Ke kjoj Joni. Kurse unë ka më tepër besim të këfara që ndodhe në parcelin e të levës. Kurse unë them që kjoj Joni do fitoj pa tjetër. Ja pyesim dhe Rushanin. O Rushan, me cilin varitet je tifoz? Aha, Rushanin si jam bush mëndin as njëra nga këto. O e agronom, mos me jetë miza mua. Se, që pa ndet ti, mos jam kundra shkencë suna? Jo më kundra nuk je, atë e di unë, po ama që tu edhe shmizat të tjerve je. Ka të drejt agronomi, Rushan! O, se këta mendojnë që Rushani është gjithë një kundra. Kurse unë jam kundra vetë ma tere kur këtë senë si gjeli ma i pleut. Ajs, o.
Ore, po ti si fole ashtu Rushanit? A moj se njerëzve si kuj duhet u biesh kokës. Jo, Klit, gabon. Njerëzit duhen bindur me durim. Ajsh o bjer, ajsh. U lodhe qërizat. A nuk në lodhë toka në më bjer, jo. Bajt mua se mbaju nuk. Sa shpet ju misua me ju. Më duket si kur kemi një jetë të tërë që njipemi. Sa me shumë të njini të fshetat e tokës dhe të bujkut, a që me shumë do të bëni për te horbir. Ashtu, Gjariza. Aj. O, Lidia, po si kur ti ndryshojnë ato fjallët? Cilat fjallë? Ato pra ato që i temu në mësusit pjesën teatrale. Po cilat moj? Pa, të pra ato të dashurojnë. Po kjo duhet thënë moj verë, këse pas taj pjesa s'ka kuptim. Më qafsh mua se është turë kujësit i temu në mësusit ashtu. Pa le kur të këtem në shtëpi, babaj do më mbylli fare portën, ha? Lidia! Ja, erdhëm. Po mirë, po të ikim vetëm një fjallë, vetëm një. Ose leta luaj më mirë atë rol, Violca. Ajo. Ajo është e vogël dhe kur thot ashtu, gjithë njerëzit do shkrihen si qeshuri. Kurse ne duhet i bëjmë fshatarë të mendohen e jo të qeshin. Hajde, qo. S'është aq e vështirë. Nesër do të bëjmë kalimin e pjesës me njerëz. Dhe ke për të parë që do të dalë turpi. Një t'kishe një përrek se e i danes. A ma në më gjash. Gjbet, orë, gjbet, jo. Qfarëve? Po pse, jo? Muq, muq. Kështu ngrit vlera e ditës punës, ndërtime këte, ndërtime andej, hyrja. Punojnë vullnetarisht. Ushtë? E djelë, sëmë. Bëjnë sa shpezimet kota, bëjnë, po. Me gjithë se për bitë do nuk më vjen keqë. Ja. Co po bëjtë për fshatin? E shpuri traktorin aty ku s'ta mërë të mandja. Kur ishe kryet artie, kur se një rekun si për vete. U përqa, uqë, uqë. Hajtë, mullë. Hajtë, mullë. Tani danja me agronomin në më bredin me kuaj. Brodhe ti ndonjerë me kallë se ishe kryetar? Jo. E shikon? A ma mandje dhe ti. Atere e kishim kooperativin e vogl. Ne, punonim vetëm arat aty anës lumit. Kurse tani arat janë 3-4 orë larkë. Po si, po si. Aman, Rushan. Rio për kokën tënde se borgjezime është kujtë jo mua ti. Duhet që ndisur do një letër andej lartë nga partia i të vi fesja vërdal. Si dhe nërbushe me njerëzitore, se e qaj në halin as kujtë vetëm jepin i thonë. Ja me rasin tim. E që, të gjetim? Po shtë më gjejme, e të gjitha nga i dani jam vinë. Se sa për tjerë si ty, e ti që ma që anë i halin e madonit mirën. Ske e zemër ti, ti ishe për fshatin tonë, për shtibesh. Ama këtu e nëzore më respurdiak, Pra ndaj po më kanë disje mua ti. E po djo, se s'ke njojtur i gjikundi atë. Unë dhe në qovë se jam krintu në njerë me ta e kam bërë prirë të punës. To? Dhe s'më ha mali për të zënë vendin njerë të se tjetëri. Unë... Kurse ti do të bësh mirë të shtrashvez. Dhe mos më ithëm hu, se t'apsosh, djove. Po, më keq kuptove, shukurusha? Unë qaj kokën. Dhe që kam qenë unë kur kam qenë njëri? Po, mërë po, tu mbe i dheu kur shkonje.
Ama dhe ti usta, sot e gjete ti përshërbim? S'kemi që bëjmë. Nesër do zbresim brigadë. E po hëtë shkretën se do të arrim në fest kur kënë betur vetëm kockat. Jam barëm dhe këtë punë që kemi ndorë edhe zbresim pastaj. Do për edhe qupa jo dhe teatro gano, ha? Ka ngrohër fare. Na, mëjti, verkë! Urdro! Ka me mbushi me vitë ftohtë këtë. Ja, erda! O, po kur të takova, te burimi dhe moj, o, po dalje moj... Mjëllës jepi. Epo, gëzuar festën shokë dhe shoqe. Kemi 8 vjetë që festojmë për vjetorin e kooperativës sonë. Por ama këtë vit kemi të drejtë të gëzojmi dhe të krenomi. Dëm tërë këto punë të mbara. Hapëm toka të reja aqë sa nuk ishim hapur në tërë këto vite. Mbjellit e pranverës i mbarua me ko edhe të mira. Grurërat, misërat, thekrat i kemi shumë të mbara dhe me bereqet. Do të bëjmë grurë edhe në këto gurë vëlezër. Për qëta partia dhe nuk u pe? Për partin! Të naroj partia! Për shokun e mërë të kemi së marët! A i shumër, shumër! Shumër, animër! Shumër, animër! Shumër, amër i nisën e tërplohë e fare! Hajde, bito, bito, hajde! Jo, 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 për kokën të anë! Ike nga pshati dhe arrove valet fare tani, o porat i pësash! Mos në shikojnë, moj. Push, moj, këtu vetëm zoqka. Verka, si të duket? Kush? Kush, ku kushi me katër vesh, bidoja, moj. Ato dite, kroj, a i sindan të hitësit. Baba i më shgrindur me atat visiti. Po si kur të fejoshe ti me bidon, sa mirë do t'je si tua. Hmm? Po ti, moj, po kush tjetër? Mirë? Se mos i tua është njeri u ti, moj, hëtë keqen motra. U, po pse që bra unë kalama? Rentni, rentni, rentni se ju shpon elbi. Esh do të vej, esh do të vej, kur ta marrë vesh i zi u gano. Basën bas kësaj, i mbushet mendje të marton me mua. A mu i vajza që u bëtë shpesi do fillojmë tani, hajde! Vjolta, qëja babaj? Sukses, falenderit. Virka ulu. Ke emocion? Ua, kam shumë frikë. Ku shë ti si të dalim? Po mos ke frikë, moj Virkë. Ke për të parë që do shkoj shumë mirë, në të keqen motra. Pa e do, more burë. Për të kërkuar na e ka kërkuar, po pëse të avijojmë gjithkene? Urte, këtu jam unë sa shtëpje. Edhe sa ti jem gjallë do bëhet ashtu si të munë. Ku është të bi? Ka shkuar me shoqet. Me shoqet, me shoqet, moj me shoqet. A e kështë t'i ka preti, më thua me shoqet. Shiko se po më gnjeve e mjera ti ku do t'futesh. A e shko në bimë kafe. Qëfar ke kështu? Ata duan të më fejojnë. Kjo së shte mundur. Atere të o të regojnë dëshurin tonë. Jo, jo. E pse jo? Për deri sa ne dashurojemi vërtet. Ha, fol. A moj, Verka. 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 Verka, fol, fol. Verka, moj. Ha, pra, fol. Ha, pra. Po të dashuroj, ti e di. Ja, pra, pse të kemi frikë. Atëherë nesër do të vite kjo ta dhe do t'i them se dua vajzën tënde për grua. Si thua? Mirë.
E qikon që bedo? Gjumë bajti qefi e mua bedi. Po ndruan kodo, bro. Dërrojnë ndryshe e këtar, e. E, ndërruan, ndërruan. Po edhe burrat me mustaqe ndryshuan dhe. Ore, nuk më thua, ku e ngejt fjallën ti? Hiqmo, hiqmo, re. Po të kam ikë pa të qaj halë, bregano. Aji është qje, bregano. Mos u ki besim atyre njerëzve që arritu pa kapistan. Pastaj u kini dhe ato mrite vjetrat, ajt dhe gjitaj. Po të gjo, mos u të shpro, se pa i lash nuk e shkëpun. Sa s'ka marrë fjalla dhe ti kem një burt mirë dhe hajt. Vetëm nga thembri burë, mbar manda për janë. Për kësë duat ju? Shabanin. Shabanin? Tu dyar bëgjim sërë. Po shtë keqje ka, bre, ka. Të kash atë jo atë. E, mirë dhe mirë, e lash. Po, kam tjetru, në mujës. E njoj dhe kushtrin të tu i qëket je. Doni se kam arruar. Par li e ponin dhe. Hopa! Të da thëm që për baj për mu. Asë gjë. Së të ka zënë falën në gërë. E zë se unë shë të apësoj se ku qikoj babaj që ndë një pra meje. Do t'iki. Po unë e di se të ditën. Bidu unë kusha shu si me ndonë t'i baba. Si është? Asë gjë dhjim të tirë të fshatë. E bënd t'i këtë? E pëse nuk e bënd, që më t'i mua? Shiko sa larkë rinë nga njëri tjetëri ata. Po mas e këshu ndodhë me ata që dashurohen. E thua këtë nga eksperienca jote? Jo, unë thash vetëm basë, mos e aro. Kur të fillojnë korje, do i për ju? Po, po do vi prapë në vjeshtë. Pase do vi për fare. Pra ndaj për rigullonë shtë. Tërprove, bushter! U nuk kam syje faqe, mu i talim shat prej teje. Po jo, baba, jo! Minë mu i se stalalu me proa të jetën! Po s'kam bërë asë që, baba, t'kam gënyër! E shtë të thejmë sa s'kam goditur prap! Do të mbyll brënda, mu i si që moti, gjërsa dhe këtis prapadilit! Vojnë me këjshën mbyll! Po nuk isha vetëm, baba, isha me vjollëcët! Gënyër! Për kokën tënde nuk gënyër! He se kështu ka qenë! Këtu njerëzit meren me lafe! Qeve mu ti! Ju mori, djall, ju mori! Aman, më pa që kënjyër mirë zemër zajote. Po ty më i bi, shtu desha i traktor, nuk e dinën. Mua më duke të sajmë da, shht, si gudzon e thua të fjallë. Mos fol, bi, mos fol, mos, bi, mos. Azem! Azem, ore! Hajde, hajde! Tu të brenda? Tu të brenda? Hajde, gano, hajde! Pa dilca këtu ti! Hajde, ore, brenda? Jo, bre, se ashtu e kam punë. E po, hajde, kur të thonë, hajde! Dhe gjo, kisha një laf me ti. Po mirë, kulemi ati. Më duket se gja ganua e ka marrë vesh që i verë ka foli me bidon. More, si kur nuk të shikoj mirë. Do më bësh një ndero, Azem. Po si, ore? Pa pyet njërë qupën tënde, po këshu me marrë i fete që mos e marrë vesh e si vjen nga na ime. Po. Sot në pyllë bashkë qenë të dyja ato. Hajde, o ganu, hajde. Të dinja burë me mend dhe ti më folke bu dalë aleke. Deri more vajzat në pun të tyre. Nuk e kuptohem ti këtë, Azem, jo. Se këtë male ka munë mikuri, se këtije. Ne kemi rojtu si bagtia, gano, kurse rrugë e tyre eshte bardë si qumshti. Vajzat i kemi të mira, gano, po malkuar qofshin ato gojt e liga. O po leri këto ti dhe bëma këtë që të thash unë, shtërngoj e qupën tënde të të thot laf të sakte. Ajo ti mja sot në pyllë, mbeti vetë me të, apo? E pas taj qëfarë, pas gjithë keqës kanë bërë, bre, asaj ti mes dë gjo këtu i ka i për në kokë. O bem traktoriste, o ras për mbysë. Pse në fush të ketë traktoriste dhe këtu në matë mos ketë? Po ja o kështu më tha? Dhe ty du të lësh, e? E po që të mos e leo është të ketë që ka? E po ti qofsh! Po na këtu të... Jo, jo, ti qofsh! Ti qo këtu shumë! Për thua, ahua! Ahua!
Do t'a fejojmë, në mujas. Tjali më thanë është i mirë, po unë duat pyes një edhe ata ku shejtan atje. Po si kështu? Ja kështu, ndryshe nuk mylen fjalët. Pa si dim, as i njojmë. Pa ose ti më njihe mua kur more, qua? Tjetër koha e jona, more bu. E, mirë dhe mirë, do të njihe. Di vetëm se ç'bëj. Iku, po. Po ti mos u mërzit, më i verë kësaj do të vi prapë për korjet. Pastaj dhe ti nuk duhet rish kështu e tulatur. Ta ka përmëndur më babajat fejesën? Ja, po ku i tjet se një babajnë ti? Pa i të do, më i verkë. Më do, më do, pa i nuk do pranoj kur që unë të martoj me të. Si lumë ju në qytet, ini më ndryshe. Ashtu të duket, më i verkë. Po ka dhe aty të sa që me fjalë të marrin qafë, po nga brënda janë sa fanatik të këqin që lëre. Po ti bisedo dhe njerë me Ferratin. Ja tash të gjitha. Edhe? Mos ki frikë, më tha. Ne vina ke përkra, pas taj ti vetë je zhuar dhe di qdo e të tosh. E shikon, Samir? Hajde qesht tani se nuk të shodo të mërzitur. Dëgjoni se shkruan këtë. Kur të mbaroj shkollën, unë duhet bëhem si agronom kliti. Dhe pas taj do të mbjellim hardhin me smalë, pse të mos kemi rrush dhe në fshatin tonë. E përse vërtet? Sepse e shumë lartë mi nivelin e tërë. Me gjitha të ku dhjetë. Deri sa të rritet aji, do të dalin me siguri loje që piqen më me pakës dhjetë. Base do të ketë edhe sera këtu. Hyr! O, hajde Gjariza, hajde. Hajde Gjariza. Hane, hane Gjariza. Ta nuk jam për të ndenjë të mëredim. Po ja kam frikë nër agronoma të i projit. Se? Se kur bie në shirat të më dha, fryje shumë dhe vërsullje të i malkuari. Mos të nëmpyrë të gasrat e patateve të provës. Shkojmë njërim. Dale shbeni më redim, ati jashtë është mbytja. Po nuk sa dike... Hale, hajde Gjariza, se do të vime dhe ne. Po mirë, hajde njëte. Të bëjmë një zë dhe vajzave. Njerëzit e shtëpis, Ledhja. U bëj një kohë gjatë i skavak. Nuk e di klit, por po më dojtë diçka e që ditëshme.
Më duket sikur kam vite të tëra që jetoj në këtë fshat dhe që njihem me ty. Sikur të gjitha gëzimet, ëndrat e mia janë këtu pranë meje. E çuditshme. Në borë. Kur nuk e ka bërë këtë bi? Që bërë ti? Të gjallë zgjoja verkën e thujt nga bëjca me zera. Pa, moj, Delvis! E po? Hajde për hajër në qoftë. Për hajër? Ja gëzuar. Hajde gëzuar. Për hajër, o kroshë. Për hajër. Gëzuar. Di gjë vajza mo? Ja kemi thënë ashtu rotull. Ja. Për t'je dje krush gjanë, këto puna s'bën me njerë ashtu, simpat. Le të duket se e bëm ashtu me njoje. Do të rrinja dy javë të kushrinjë dhe pastaj do hapim fjalë. U pan, u njon, u pëlqyen edhe ja. Shkëmbejme edhe nishanet edhe. Hajde, për të mira, për hajrën a qonë. Dhe na trashizojnë, me jetë. Ja trashizojnë. Që u mori tjalli, u mori se të më tërbrani me ta. A me të ngërëm vishu ti. Duhet të ikës për cako. Po se jama i pishim së zimeri prap në traktor këtude. E po si duroj të atë jarë dhe botë, mësë më direkin më këtude. A të ngërëm vishu. Jo, baba. Nuk shkoj. A të mbyllat, e ti unat. Po jama, edhe të kushi veliu thotë se janë njërës shumë të mirë, më i bi. Që va hirë djallë dhe ndri. Pastaj ne nuk po të martojmë që fa e pa u njohë me tëte. Ti rritë sa kote ju të kushri. Pastaj si tjetë kësë me të shojmë e bëjmë. Që bënë kështu u gano? Po merë me qafë që po? Po shama, ti se ti pa e merë me qafë jo unë. Dëgjo këtu ti. Po më tërpraje me miqë të mos më shkelshme në prak. Ja kështu te. A. Mori, tjalli, mori. Shtijem si nusë e Gjagano. Ti veli që në ropa sasaj, se është u dhe angusht,
Hajde, mir. Aj, kuću. Po më turpove, mos më shkelish më në prak. Verka, që bën kështu të keqe motra? Që bën kështu? O, Verka, si kur të fejo e shëti me vidon sa mirë të qenj. Mos ki frikë, ti e vedhe zgjuar dhe di se zdo të bësh. Neve na ke për krak. O, Veli, hajde pak të hajde. Qeni, biri qenit, ku e kishe mendin? Se, nuse ime ishte apo juaja. Ua! Po s'ka rënë nga kare, mu. Ka ikur, është shërën pëllë. Shhh! Mos të një seki të të gjojmë hapat e saj. Më ndjellë për mirë zëmbra, gano. Ha? Zbën mirë. Ajo nuk do të fejohet atje. Shtu kje fati i saj dhe ti. Ri, mosik. Digjo mua, gano, mosik. Më mba vëndi, maj. Po të pysin, thoi, ka shkuar të kënjë mikë, thoi, se kishë qatë inzbuluar. A, më ndruar dhe ti të vizë. Agronom, po do të ftohesh më redjali, është vjeshtë tani. Mirë mëngjes, ku vini ka qerët? Do të vim me ju për transport e patateve të provës. Ja, erdhëm edhe ne. Hajme të mira. Gja, eh? Vishe, vishe këtë zhaketë se me zitë kemi. A zem, a zem. E, Rushan, si të duken? A e di, më shoku Ferat, se di kur së më mbush e mendje këtë djallë, po që ka i zotja, ma. Ti që qenë ka tifosleku i madhë këj? Kush? Këj eksperimentimi i patateve. Sa? 108. Ma bërë e zemrën malë, më i bi. Ngrije kokën lartë. Ngrije. Të ta shikojsh.
E po t'na falni tani, a? Duhet t'ja cajnë edhe nanën, apo ja? Pa tjetër. Miru bashkë. Miru bashkë. Dukesh ka që i lumtur sot. E si të mos jemi lumtur. Eksperimentin a doli me sukses. Pasaj, kam një diçka tjetër që më bën të lumtur. Çfarë? Të kujtoj dita e parë që kemi ardhur në fshat. Kemi kaluar në për të livat. Dhe tim këte që do vinim prap këtu. Po pastaj arrove. Po dhe ti ama nuk më ke kujtuar. Ma Kliti, shish lullet bukra. Kliti, ku vrapua mu duk se më the diçka. Vetëm të duk? Ku di unë, mu bësë sikur për shpërite. Ja. Zakon të keqë ke dhe ti. Gjithë më plet në zëtullë. E di si i thonë vjeshtës të nga në tonë? Stina e dasma. Bukur, e? Shumë. A të kam thënë njërë që të dashurë? Jo. Po ti pëse nuk të ke pjotë ndaj njërë? E dhja. Që ku? Kako. E po? E bëmë edhe një përmbysje në fshatin tonë. Jo një o kryetar, po dy. Nuk e besonim dhe nuk e dëshëm tokën kaj shumë. Këtu këtë drejtë, kryetar. U lidhëm e te dhe nuk e kursujem djersëm. Dhe jo, ja, na jep. Po na jep, o vlezër, na jep, se toka është bujare. Por do edhe njërës bujare. Ashtu është. E është, pas... pas ke filluar gjuar dhe në qytet, e? E shumë kuperatë. E kam një borsht të vjetër. Bukur, që tham bukur. Të trashëgoni edhe jetë lumëtër, me trashëgime, dhe të takëzoni strejën të uaj të rebito. Aj me trashëgime, jetë lumëtër. A, finë, finë, hajdeni ju, hajdeni, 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 hajdeni. Trashëgime dhe në kokën time, hopa! E gaso, gaso, e jeti jo! Trashgohen, trashgohen. Trashgohen.